Raporti i kontrollit të lartë të shtetit, publikuar gjatë këtij viti, i cili në fakt analizon periudhën dyvjeçare 2021 dhe 2022, ka zbuluar abuzimin me dietat e punonjësve të korporatës elektroenergjetike shqiptare. Sipas KLSH, në bazë të vendimit të Këshillit Ministrave nr. 68 të vitit 2018, për kufijtë dhe kriteret e përcaktimit të shpërblimit që i përgjigjet pagës së përfituar në natyrë dhe që shtohet pagës për pushimet vjetore, dieta është saktuar deri në masën 3000 lekë në vakt për ditë pune, ndërkohë që keshe ka llogaritur atë 5000 lekë në vakt për ditë pune. Nga llogaritja e listë pagesave për këtë periudhë, harxhimi për dietat e punonjësve të kesh në 2 vite është 1.7 miliard lekë nga 1 miliard e 20 milion lekë që duhet të ishte. Pra janë paguar 680 milion lekë më shumë, çka përkthehet ndryshe në shpordorim të parave publike. Por konstatimi nga ana e KLSH-s sa i takon kësaj problematike është i hershëm, ndërkohë që edhe abuzimi po ashtu. Nga ana e administratorit të shoqërisë, drejtorisë juridike, drejtorisë së burimeve njerëzore, nuk janë marrë masat për reflektimin e ndryshimeve ligjor, përcaktimin e dietës ushqimore në përputhje me legjislacionin e sipërpërmendur dhe paga në natyrë, ndryshe dieta për trajtim ushqimor, është paguar në masën 500 lekë në vakt për çdo ditë pune. Ky fenomen është konstatuar edhe nga auditimet e mëparshme të KLSH, për të cilat janë dhënë rekomandimet përkatëse, për të cilat përsëri konstatohet se nuk janë bërë reflektimet e duhura për përditësimin e legjislacionit dhe ndryshimet përkatëse në kontratën kolektive, thuhet në raportin e KLSH. Pavarësisht kësaj, kontrolli i lartë i shtetit ka rekomanduar sërish Këshillin Mbikëqyrës dhe administratorin e shoqërisë kesh të marrë masa për ajornimin e legjislacionit, duke ndjekur edhe procedurat administrative për personat përgjegjës bazuar në kodin e punës dhe rregulloren e brendshme të shoqërisë, si dhe të nxjerrë aktet përkatëse dhe ndryshuar kontratën kolektive të punës deri më datën 31 mars 2024. Në lidhje me abuzimin e faktuar nga ana e kontrollit të lartë të shtetit pranë korporatës elektroenergjetike shqiptare sa i takon dietave, të cilat paguhen duke shkelur vendimin e Këshillit Ministrave që cakton masën për pagesën e tyre, duke i dhënë një punojësi jo 3000 lekë, por 5000 lekë për një vakë dietë, në lidhje me rastin e i dërguam një kërkesë zyrtare korporatës elektroenergjetike shqiptare për ta pyetur nëse kishte marrë masa për zbatimin e rekomandimeve të kontrollit të lartë të shtetit, duke i kërkuar listë pagesën për periudhën 1 janar 2023, 31 dhjetor 2023, sa punonjës kanë përfituar shpërblim për dietë ushqimore dhe sa është vlera totale shpenzuar për këtë qëllim. Në përgjigje kesh thot se për periudhën e mbyllur deri në 31 dhjetor 2023, numri punonjësve të kesh është 695, tërko që shuma e paguar ndaj punonjësve për dieta është 863 milion lek. Pra si kurse duket fare qartë, kesh nuk i është përgjigjur pyetje se sa punonjës kanë përfituar, por ka dërguar informacion se sa punonjës ka aktualisht në kesh SHA. Nëse do t'a kishin dërguar numrin e punonjësve përfitues të dietave, si kurse ishte pyetja jon, atëherë ne do t'a bënin vetë logaritjen e vlerës për dietë, duke arritur në konkluzionin, nëse ajo ka qënë 3 apo 5.000 lek. Me gjitha të po mundohemi t'a gjemë vetë këtë përgjigje. Kesh ka pranuar se në vitin 2023 janë shpenzuar 863 milion lek për dieta, ndërkohë duke krahasuar me vitin 2021-2022, në cilin janë shpenzuar 1.7 miliard lek, ose mesatarisht 850 milion lek për secilin vit. Do të thotë, në vitin 2023 janë shpenzuar 13 milion lek më shumë. Pyetjes nëse ka pasur vendimarrje nga Këshilli i Mbikëqyrjes dhe administratori i shoqërisë deri në datën 31 mars 2024 për ndryshimin e kontratës kolektive të punës dhe cilat kanë qenë konkretisht këto ndryshime, keshi është përgjigjur. Deri në datën 31 mars 2024 nuk ka pasur vendimarrje nga palët e referuara në kërkesë për ndryshim amendim të kontratës kolektive të punës. Për më tepër, në zbatim të ligjit të posaçëm, kontrata kolektive punës lidhet nga një ose disa punonjës ose organizata punëdhënësish nga njëra anë dhe një ose disa sindikata nga ana tjetër. Si e tillë, kontrata kërkon vullnetin e të dy palëve për të pusuar ndryshime apo amendime. Pra në konkluzion, pavarësisht se kontrolli i lartë i shtetit ka kompetencë monitorimi dhe kontrollin e shpenzimeve, në fund nuk del me sanksione, por rekomandime në bazë të ligjit, që do të thotë, i lihet në diskrecion institucionit ta zbatojë apo jo rekomandimin. Ndaj dhe kesh pranon se nuk ka ndryshuar kontratën kolektive, megjithëse i është kërkuar nga kontrolli i lartë i shtetit, dhe megjithëse e njëjta situata abuzimi ka vazhduar edhe në vitin 2023.